hallit, o vëllau im. Sa herë që je në një ngushticë prej ngushticave të kësaj dunjaje, thujme me bindje dhe me besim dhe akide në Zotin tënd, la haule wa la kuvvete illa billah. Kurse Sufjan eth-Theuriu radiallahu ta'ala anhu thonte, thoni sa ma shumë la haule wa la kuvvete illa billah, sa ajo me lejen e Allahut është shëruese për 99 sëmundje, më e vogla e tyre është stresi dhe depresioni. Stresi dhe depresioni, për këtë fjalë e ka thënë Haxh Sufjan eth-Theuriu para 1400 vite, o ju vëllezërit e mi, që në realitet ata njerëz nuk dinin në, edhe në, në gjuhën dhe në fjalorin e tyre çka është stresi dhe depresioni. Sot pasha Allahun djelmosha të rinj nga mosha 20 vjeçare vijnë edhe ankohen tek hoxha për stresi dhe depresioni dhe problemet psiqike dhe shpirtërore që i kanë në zemrat e tyre, e gjitha o ju vëllezërit e mi, se nuk ia atribuojnë forcën dhe fuqinë Allahut të Madh tebareke ve teala. Një gjeth prej peme o ju vëllezërit e mi në këtë vjeshtë në të cilën jemi, nuk bie nga pema pa lejen e Allahut xhelle ve ala. Të gjithë hallet, të gjithë problemet e tua, të gjithë borxhet dhe ngushticat e tua i di Zoti yt. Vetëm shfaqja atij, parashtroja atij, thuj la haule wa la kuvvete illa billah, s'ka ndryshim dhe as forcë vetëm me Allahun, vetëm do të shohi se si Zoti yt t'i zgjidh të gjitha problemet e jetës. Dhe ja ku është vëllahu juj, pasha Allahun xhelle ve ala, shembuj dhe shembuj nga jeta, për Zotin, sa herë që na është ngushtu jeta, më kujtohet një herë në magjistraturë, u mundova që të gjej disa prej temave që t'i parashtroj para profesorëve të mi, kaluan Disa vite jo vëllezërit e mi që nuk mundesha të zgjedh një temë për ta kry magjistraturën, vetëm se e shtonja lutjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam la haule wala quwwata illa billah, mbrenda një momenti e zgjidhja e problemit vallahi billahi. Po ku jemi që ne t'ia dorëzojmë gjithë forcën Allahut, të gjitha ndryshimet Allahut të Madh tebareke ve teala. E lus Allahun xhelle ve ala që mbështetjen tonë ta bëm vetëm tek Ai, se Ai është i forti dhe vetëm Ai është i forti subhanahu wa taala. Walhamdulillah.